Fjallën e kam për kërpudhën, e ndjekim dhe me njëherë i kthehemi në studio. Në Egjiptin e lashtë, faraonët e konsideronin atë si ushqimin më të shijshëm, i cili u sillte shumë të mira për organizmin. Por italianët është mish për të varfrit. Kërpudha në të gjitha vendet e botës është një ndër elementët më të preferuar të menuve. Kjo jo vetëm për shijen, por edhe për vlerat e saj ushqyese. Kërpudhat mund t'i gatuajmë në sallatra, supa, mund t'i fusim në disa receta risotosh, picash ose makarona. Kërpudhat janë të vetmet ushqime jo shtazore që kanë shijen e mishit. Në botë ekzistojnë 10.000 lloje kërpudhash. 50% e tyre janë të pangrënshme, 25% janë të grënshme, 20% shkaktojnë sëmundje dhe 4% kanë shijen më të shkëlqyer që mund të provosh. Vetëm 1% janë vdekje prurëse. Konsumatorët zakonisht blejnë kërpudha të kultivuara. Ata që njohin kërpudhat kanë fatin t'i hanë të egra, shija e të cilave është e pakrahasueshme. Por cilat janë disa prej llojeve më popullore të kërpudhave të ngrënshme? Champignon. Këto kërpulla janë të bardha dhe njihen ndryshe si butonat e bardhë. Shija e tyre është e mirë dhe përdoren në shumë gatime. Aroma e kërpudhave champignon bëhet më e fortë gjatë gatimit. Krimini. Kërpudhat krimini kanë një ngjyrë pak më të errët dhe shije pak më të lehtë. Portobello. Kapelja e këtyre kërpudhave është disi më e madhe. Këto kërpudha kanë një ngjyrë kafe të errët, shija e tyre është e fortë dhe i përngjan asaj të mishit. Kërpudhat shiitake dhe maitake, këto njihen ndryshe si kërpudhat çuditërse, rriten në pemë. Mjekësia tradicionale kineze i ka përdorur ato për më shumë se 2000 vjet. Këto kërpudha kanë një aromë druri, ndërkohë që gjatë gatimit shija e tyre i përngjan mishit. Enoki. Kërpudhat enoki janë të vogla. Ka një shije të lehtë. Gjatë ngrënjes, kërpudhat e noki kërcasin në përtypje. Këto kërpudha mund t'i përdorin në salata, panine apo supa. Oyster. Kërpudhat oyster kanë ngjyrë gri, por ndonjëherë me nuancat të së verdës së zbeç deri tek bluja. Shija e këtyre kërpudhave është mjaft delikate. Kërpudhat beç. Këto kërpudha janë të vogla. Kapelja e tyre është në ngjyrat e të bardhës dhe të kaftës. Shija e tyre është kryesisht e ëmbël dhe i ngjan arrës. Kërpudhat kanë vlera të larta ushqyese. Ato kanë përmbajtje të lartë proteinash, si dhe vlera të ulta në yndyra të ngopura dhe pa kolesterol. Prania e të gjitha aminoacideve esenciale është e cilësisë së lartë, shumë më superiore se proteinat bimore, duke ju ofruar proteinave shtazore. Kërpudhat janë burim i pasur i fibrave dietike dhe vitaminave C dhe B kompleks, B6, hekur, zinc, fosfor, kalium, bakër dhe selen. Disa njerëz nuk i kanë shumë shef kërpudhat, por do të bindeni që t'i hani ato mbasi të kuptoni rëndësinë e tyre. Kërpudhat kanë efekte pozitive në organizmin tuaj. Ato janë të mbushura me lëndë ushqyese. Është provuar se kërpudhat pakësojnë rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Kërpudhat mendohet se sigurojnë një rënje 70% të rrezikut të shfaqjes së sëmundjes së Alzheimerit. Jeni gati tani për të përgatitur për drekë një recetë mirë me bazë kërpudhash?